bëjthirje të gjithëve që të dalin dhe të votojnë. Duke votuar sot, marrim pjesë në proces historik të vullosjes një reforme historike për Shqipërinë, që është reforma administrative territoriale, një reforme organizimit në themel të shtetit shqiptar. Dhe pavarësisht se për kë votojnë, kushdo që gjithë ata që votojnë janë qytetarë të mirë dhe qytetarë që meritojnë respekt. Kush nuk voton, nuk ka drejt ankohe. Si kadunar me fat, sepse nuk kam kadunar dhe qytetarë, po janë gjithë qytetarë të barabartë në qendra e Tiranës dhe në fshatin më të largët.